Hipoteka dhe zyrat e legalizimit të ndërtimeve të palishme në 4 vite, nga 2013 deri në 2017, i ka shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm ekonomik në vlerën e 2 miliard lekve. Është ky bilanc e auditimeve të shkeljeve në këto institucione nga kontrolli i lartë i shtetit, i cili në pasqyrën e tij bën me dije se ka kërkuar largimin nga administrata civile e 137 punonjësve, mas deri në largim nga puna për 134 punonjës dhe kallëzim penal për 196, por cilat janë shkeljet e konstatuara nga këto auditime në dy prej zyrave të cilat dhe perceptimi publik për nivelin e korrupsionit e kanë më të lartë. Sipas KLSH-s, ato janë vonesa në administrimin e praktikave të legalizimit apo të regjistrimit të pronave, regjistrimi lejeve të ndërtimit mbitroje pasurisë shtetërore, regjistrim në bashkëprosi të pronave bujësore në mënyrë të jashtëligjshme, regjistrimin e pronave me mbivendosje. Ndërsa për legalizimet, sipas raportit të KLSH-s, shkeljet janë konstatuar në legalizimin e objekteve në mungesë të dokumentacionit, legalizim të objekteve në rrugë nacionale dhe rrugë dhe pranë linjave të tensionit të lartë apo mbi tubacionet kolektore shkarkimesh të ujrave të zeza e të bardha, si dhe legalizime banesash, hotelesh e subjekte tregtare në bregdet pa respektuar distancën ligjore. Në përmbyllje të këtij raporti, KLSH deklaron se dëmi ekonomik real i shkaktuar nga shkeljet e këtyre 467 zyrtarve është më i madh se 2 miliard lek, pasi në terren ekziston një dëm ekonomik me pasojë zinxhir deri në përplasje sociale, njerëzore, mjedisore, dëm i cili është realisht i pamatshëm.